Sa her lypim na prej Allahu subhanahu wa taala me na i fal gjunahet, Allahu ko me na i fal. Dhe në hadithin që përcjell Tirmizi prej Enesit radhiyallahu anhu se e ka një pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ku ka thonë, Allahu i madhruar thot: O biri i Ademit, nëse më vjen mua pothuajse me gjunahe sa toka dhe nuk më ke shoqëruar shok, unë do të vij te ti me aq falje. Me gjunahe sa toka, krejt ka ka toka, thot unë do të vij te ti me aq falje. Amo thot Allah, nëse nuk më bën shok. Nëse nuk i bojmë shirkë Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu, vllazni Allahu na lajmëroi se ati që e bën shirkë ja ka ndalu xhenetin dhe do të hinë xhenem. Për këtë të mirët nuk ka ndihmësa. Sura El Maide ajeti 72. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha sahabe, atë ju kallëzoi për gjunohet e mëdha. Sahabet i than, po kallëzona ja Rasulullah. Tha, o shirku, shok me i bo Allahut, edhe mos respektimi i prindit. E dikush kaq kollaj ja kthen fjalën prindit vet. Kaq kollaj ja kthen shpinën prindit vet. Kaq kollaj edhe shon prindin e vet, Allahu na ruaj. Lekrej, po dhe qënë dorin mi prindin e vet. Jemi në prag të një festet të cilë e kanë festu shumica, mirë po elhamdulillah. Shumica e kanë kuptu dhe jënë vedisu se kjo feste nuk është prej neve, nuk është prej islamit. Kjo feste qaqë se na prish neve punë të mira edhe na prish neve me lidhjen mes Allahut subhanahu wa taala. E kjo është domthon Shingjergji apo Sfeti Gjorgji. E cila është, mund me thonë lirisht, festë e shkive. Nuk ka gjatë lidhje baj me islamin tonë. Asë të një lidhje, bile Sfeti Gjorgji i thoi. Kjo është dhe më hënë njojt e njojt a qaj Sfeti Gjorgji që kjo është Shingjergji. Ta është nështë atë dikush të atë valla hoqë, pak qërë në ki prek, me fjallë se babe babgjush e ka festu. A dini se edhe në Kur'an, subhanallah, në Kur'an, Allahu subhanu e tala e ka përmen, dhe më hënë, thët, njojt të njohë edhe atat përpashmit, mushrikt, e kanë përmen që to, qysh në melon kitë fen me pranu fen e pejgamberit e Muhammedit a.s. e babe babgjush e ka mojt qitë fen. E thuë se një njarë e vlasni, ka ndodhë me dy shokë, besimtarë të dytë, e ka njoftë e uhidin, një shmerin në Allahu subhanahu wa taala, edhe thotë e kanë morë një rrugë për me shku dhejtë e një venë. Mirë po për me shku në atë venë kur e njësë kësa, o shduf për me ra për një katuni. E në atë katuni kishin pas tradit. Sa kusht kalon në për atë katun, duhet pa tjetër me therë një kurban, nëmën zoti tyne që i kishin pas ata një zot një kip. Dhe më hëndë duhet pa tjetër me therë dishka, jo, ta hekin kryt. Të mysin. Nëse donë me pështu me ka përcy këti katuni, duhet me therë një kurban, nëmën që tyne zoti tyne që i kishin pas ata një kip. Edhe këta dy puhin këtë katun, edhe kur shkun aty dolin ata për para i than, do që të me pështu ju piktuhit me shku gjall, duni me bo kurban me therë dishka nemen ti kipi tu zoti ton në udhbila. Edhe njoni që e kish dit të uhidin Allahut, e kish njoft Allahun kryusin e vet, tha une nuk baj shirkë Allahut subhanu thala. Une kur thejeri kurban, thejeri vetëm nëmen të Allahu. Edhe refuzoj me bo kurban, kur gjo. Edhe morë një heken krytina. E mytën, subhanallah. Në më hënë, e pranoj më mytë me fliju vetën, jetën e tina,
edhe mos me i bo shirk Allahun subhanahu wa taala, se e kanë njoft Allahun subhanahu wa taala. Kurse ky tjetri, edhe ky është besimtar, edhe ky njoft ke Allahun subhanahu wa taala, mirë po tha, a bën gjithçka me bo pi vet ata, me bo me fliu diçka me bo kurban, thar bën çka dush ti. A bën me mor një miz. Ju do kse miza është shumë e vogël. Edhe me bo tha një miz, nashta s'është diçka shumë e madhe kjo. Me prej një miz në me dikuj tjetër, jo në me të Allahut. Për hit dikuj tjetër, jo për hit të Allahut. Tha një miz, s'është kur gjo. Edhe mur një miz, me mur mizen. Edhe prej, edhe boni kurban në me dikuj tjetër, jo në me të Allahut. Edhe këta e në shun. Se kjo e dëmohën e pruni kurbanin, e në shun e lirun. A dini vlasni se që kjo si e në shun, ku shkoj? A shkoj në gjenet, a në gjehnem? Çka e mërmenja ju? Që e flijoj vetëm një miz, e prejti në me ndikuj tjetër, jo në me të Allah. Mizën e boni kurban. Allahu subhanahu wa taala në gjehnem e qaj. Allahu në arun. Në gjehnem e qaj shko ku një mizet vogël që e boni kurban, në me ndikuj tjetër, jo në me të Allah. Paramenoni këta sot që e prejnë kurbanin, në me ndikuj tjetër, jo në me të Allah. S'po flasë ma shumë. Paramenoni, krahasoni mizën me kurbanat nesër e mas njësi që prehen në me ndikuj, në me Sveti Gjorgjës. Më honë këj për një mizë që e bo një kurban, Allahu e qëjnë gjehnem, Allahu në rujtë. Kurse këj tjetëri, i cili as një mizë nuk deshti me bo kurban, në me ndikuj tjetër, Allahu e qëjnë gjenet. Subhanallah. Allahu e qëjnë gjenet, pse as një mizë nuk ka deshti me bo kurban, në me ndikuj tjetër. Kjo është do më thonë reziku, vlazni, i cili duhet me i kalzu dhe tjerve. Na elhamdulillah, pedim, elhamdulillah. Mirë po dhe të tjertë me për cilin shala, të kusheri ton, të kuishi ton, të akrabat ton, me i kalzu si kjo është shirk. Edhe shirku nuk e falë Allahu subhanu ta'ala. Shirk që a i bën, Allahu në rujt, nuk e falë Allahu subhanu ta'ala.